Vendimin e keni marrë, po, se si do votonin nesër. Por nuk nuk ma thua. Okej. Okay. Zoti zoti kra zoti Çaça. Kthehemi këtu tani. Çfarë ka ndodhur se a është ky rast specifik apo është i ngjashëm me rastin e Koço dhe mos gaboj rastin e Jo, nuk është i ngjashëm, por unë do ta filloj aty ku e la deputeti. Po. Uh, fatikisht nuk jam dakord, nuk është ky justifikim fatikisht që pikërisht e opozitës ka bërë që mos shqyrtohet pikërisht ky vendim i gjykatës shtetësore. Do të kemi parasysh edhe referua ligjit të edhe p të datës 10.22.000 për funksionimi i gjukatës Shtetuese në kuptimin e efekteve Në nëjnë 76, është të përsaktuar që vendimet e gjukatës shtetuese jam përfundimtare dhe të detyrueshme për të zbatuar. Pik, bëllët historikë. Ska më diskutim. Ate që fa ka thënë gjukatës shtetuese? Madje këtëtuse? për të aktuar pak, edhe to? nëse do të akshim futu në rendin e ditës pikrisht, të vendim gjukatë shtetuse, për mendimin tim, mund të kishtë e qenë një moment, aso kohë gëjshë të kriza, apo në gërshë i parlament, për të aplakosur, pë, po themi këtë kriz. Pikër ishtë me këtë vendimarje, fa të ishtë gjukatë shtetuse. Pra, e pare që do themi është që është i detyrueshëm për zbatim, që do thotë që nuk mund dhe do të shtetuse që të dalë, po me falë, parlamentit të dalë kundër kësaj vendimarje. është mbyllur kjo lojë historie. Pra, nuk, nuk është, më, është fakultative që mund të bëj, apo nuk mund të bëj ka detyrim. Dhe kjo është një spirale shumë e rezikshme. Pra të thua që të kalojnë një vit të tre muaj, sa aqë kanë kaluar tashmë, fiks, me datë 18 e pare nësë nuk a boj, ka qenë në të 2023, tashmë jemi po, po, po ikën dhe prillë i 2024. Pra të thua që ka qenë pikërish kriza, nuk është kjo. Duke qartë që fatikisht majoranca, ma dje tashmë, po lua me disa lojrat të tjera, në kuptimin e bështlegu ligjorë, të vakumit ligjorë, Po, nëse do kështë qenë bëshlekt i gjorë, faktikish po në atë li që unë citova, për funksionime gjukatë kështatuse, gjukatë kështatuse po në tjetë e vendim, mund të kishtë të dëtyrua ligë vëndë, si faktikish për ndryshimet e posatës ligjore, nëse do kishte. Oke. Okay. Pra, këtu ideja, të që bo, ta majhë së shumë ma nësishme për ta për të sjeruën aspektin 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 për të sjeruën nuk mund dhe do të gjukatë ushtetuse të detyruje parlamentin. Pa. Sepse ne jemi Republikë Parlamentare, dhe, sovrani vendosë. Këtë bje me një herë këtë pretendim. Këtë të mërë, bje pra, bje. Këtë është vetëm këtë pretendim këtë kapen ata. Këtë eci me, dhe nuk mund dhe do të lutem. Nuk mund dhe do të që të detyrojnë pa. parlamentin të marrë një vendim të caktuar, sepse e drejta për të marrë vendimin e ka vetë parlamenti. Pa. Sepse realisht kjo vendimarje e gjukatë shtetuse e tilësht, e detyron fatikisht që të adërgoj që në gjukatë kështetuse pra ka shfuqizuar se ta kanë, kanë votuar njëherë, e kanë rëzuar këto mosion të një të djetë dhe deputetve. Dhe gjukatë u shtetu thot që jo, pra shfukizohat, po thejma i vendim që ka marë, uh, parlamenti ku vendit dhe do duhet që ta votojnë dhe ta dërgojnë në gjukatë shtetuse. Ta. Kjo tashmë është mbyllur, tashmë kjo lojnë ngërë që, po themi ligjor, hap një spirale për thënë tashme a janë, po jam në kuptimin e efekteve vendimet gjukatës të përfundimtare dhe të të drushme për të zbatuar. Sepse për ndryshe, në blokot apo në pengot zinjiri kushtetues. E kuptova. Pra nuk ka nesem, një tjetër. Nese mund kemi precedent rezikshme, mund socialistët i precedent i pakte thon, jo? me atë të që nuk e no. di do të aleshojnë apo jo, duke që përkërkohë të ketë, se them këtë është mi paralelistët nësë do bëjmë fatikisht edhe socialistët gjakdik të reviteve, e ka ngritur me të madhe dhe me të drejt për vendimit tim, në rastin e isti janarit, kur kemi urdhët e përgëris nuk zbatoshin nga policia. është fix, pengim, është pengim, pra blokohet zinëgjiri kushtetues, e ka të urdhën që në zirë përguria, do duhet të zbatojë policia. Dhe nuk mundet do të, e njëta edhe këtë tashmë, po e bën vetë parlamenti, ligë vëndësi, që një vendim që ka të stëtuse e vëndë në diskutim. Oke, okay ka tashmë 15 muaj që e ka vendosë në diskutim. Nesturi, kush ka të drejtë këtu në këtë debat politiko